rësë të kalamesa. Artgeo Studio. Shikues, jemi përsëri në Atlas Njerëzor këtu në Blu Televizion dhe siç e ndoqët nuk e nisëm me një insert me fjalë, por në vend të një inserti ne zgjodhëm një nga këngët që Tajre Bozhani e këndon më së shumti, e dëshiron më së shumti. Tajre Bozhani është këngëtarja e Këngës Labe, e cila përmbi 55 vite deputon në këtë fushë të bukur të muzikës son popullore, të themi. Unë e kam sot në studio dhe kam kënaqësinë që ta prezantoj për ju. Tajre Bozhani, faleminderit që pranove ftesën të jesh në emisionin Atlas Njerëzor. Faleminderit ty që më ftove dhe që do zhvillojmë këtë bisedë të shkurtër po të vlefshme. Po. Për Këngën Labe. Po. Tajre, kënga që ne sapo ndoqëm është kënga në rrës të Kalames. Çfarë është kjo këngë? Në rrës të Kalames është një këngë e vjetër që tregon për njerëzit që largoheshin nga vendi dhe që shumë rrallë vinin për familjet e tyre me barka dhe njerëzit e familjes, gratë kryesisht, nënat po e po, dilnin dhe shikonin gjithmonë në për ujrat e kallamishteve, aty ku mund të ankoroheshin, t'i themi, ato anijet e vogla, dhe që sillnin njerëzit e tyre të dashur. Një paralele e Vajzës së Valve? Një paralele e Vajzës së Valve. Po. Bukur shumë. Tajre Bozhani, je përfaqësuese e Këngës Labe, apo e polifonisë Labe? E Këngës Labe, do thoshja. Pse? Ku dallojnë, ku ndahen, çfarë ndodh? Kënga Labe, polifonia, isopolifonia. Shiko, nuk ka një ndarje thelbësore, po ka një ndarje tradite. Kënga Labe ka ardhur me këtë emërtim dhe ka kaluar në shekuj. Dhe unë, që kam kënduar gjithë jetën time, e kam njojtur me këtë term dhe e kam përcjell po me këtë emër, Kënga Labe.
Polifonia është një emërtim që ju vu pak më vonë, po rëndësi ka që në UNESCO e shpalli. Ka tashmë të vetën. E shpalli kryevepër shpirtërore, gojore, të njerëzimit. Ka një rëndësi të veçantë ky term i madhërishëm. Por, për mua, do t'ishte shumë e saktë nëse ajo do t'ishte kënga labe. Pak rëndësi ka, tani këto janë diskutimet, rëndësi ka thelbësorja. Ajo që kjo vlerë, është vlerë kombëtare, vlerë shpirtërore, mbrohet nga UNESCO. UNESCO, po, është e bukur kjo. Tajre Bozhani, ky emision ka për qëllim që të ecë në për koordinatat e atlasit njerëzor të personazhit. Dhe unë do të dëshiroja, sot Tajre Bozhani numëron, thash, mbi 55 vite kontribute, deputim në këngën labe. Ne do të shkojmë në retrospektivën e zanafillës tuaj për të arritur deri këtu ku jeni sot. Por ndërkohë unë doja të pyesja, kur e ke ndjerë për herë të parë se e këndoje këngën labe dhe çfarë ishte momenti i fillimit? Ishte frikë, ishte pasiguri apo ishte dashuri për këngën? Shumë e vogël e kam ndjerë. Kur them shumë e vogël, them që ndoshta 5-6 vjeç dhe shikoja që unë kur dëgjoja babain tim, kushurinë e mi, njerëzit e mi të afërt që mblidheshin dhe këndonin, të gjithë fëmijët largoheshin ose loznin ose merreshin me diçka, unë ulesha tek gjuri, tek preri, në anë të atyre dhe dëgjoja. E dëgjoja me shumë kënaqësi dhe edhe njerëzit dhe ata që ishin aty habiteshin që një fëmijë nuk lëviz, po ulet këtu dhe ri dhe dëgjon neve ata që dëgjoja ata që këndonin. 5-6 vjeç. 5-6 vjeç them, 5-6 vjeç them. Po kush ju inkurajoi? Kush ju shtyr në këtë ngasje pastaj? Pastaj fillova shkollën 8 vjeçare në Dukat. Atëherë ishin të ndarë shkolla fillore, ne bënim në një godin që është dhe shkolla e kuqe sot në Dukat, një emblem e Dukatit. Ti e di se ne jemi një mosh që atëherë 2-3 orë në javë bëheshin, ishte ora e muzikës dhe orë muzike që këndoheshe jashtëzakonisht bukur. Në fillore ne këndonim këngët patriotike, këngët për sistemin, çfarë ishin. Kur kalova në 8 vjeçare pastaj, në klasë të 5 deri në klasë të 8, aty profesorët filluan që të fusnin një minutazh të vogël në orën e muzikës. Një minutazh të vogël me këngë labe. Dhe në të gjitha klasat pastaj u spikatën elementët që kishin vesh dhe gojë për ta kënduar këtë. Dhe aq ishte? Aq ishte, si ishte aq. Me thënë nisi? Aty nisi, po do të vinte shumë shpejt një event shumë i rëndësishëm dhe shumë i fuqishëm. Kur neve ishim në klasë të 8, përkoj me 25 vjetorin e çlirimit të Atdheut. Pra, për festat e 28-29 nëntorit, do të ishte vit jubilar dhe do të bëheshe një ceremoni madhështore. Koncert madhështor në Tiranë. Filluan përgatitjet dhe fillimisht u bë një konkurs zonal. Dukat fshat, Dukat fush, Tragjas, Radhim, Orikum. Në Orikum. Aty ne zumë vend të parë. Grupi lab i pionierëve të Dukatit. Ti ishe gjithmonë një marrëse?
Unë në këtë periudhë kam qenë një kthyese. A, kthyese? Po. Nga aty erdhëm në Vlorë, që u bë konkurimi tjetër në bazë rrethi, që ke parasysh ti se sa grupe. Sa shumë fëmijë. Sa shumë fëmijë, sa shumë. Dhe aty neve u zgjodhëm midis të gjithë grupeve të rrethit të Vlorës për të përfaqësuar Vlorën në koncertin e madh të jubileut. Po, kjo ishte për 8 vjeçaren, ndërkohë që në gjimnazin Alidemi ti përsëri e vazhdove ngasjen e këngës labe. Mendon që atëherë kuptove që nuk ishte vetëm një pasion, po ishte edhe një rrugë jete, apo në shkollën e lartë? Jo, në gjimnaz. Në gjimnaz. Kur filluava gjimnazin Alidemi, në vit pare ke parasysh të janë hapat e para. Ndryshimi im ishte i madh, vija nga një fshat, në një nga gjimnazet më të mira në rang republike. Është vërtet. Dhe normal që do merreshim me mësimet, me përshtatjen, me të gjitha ato. Edhe në disi në vit të dytë, nga fundi i vitit të dytë dhe fillimi i vitit të tretë, Gjimnazi Alidemi fillon dhe krijon një ansambël të jashtëzakonshëm. Një ansambël nuk më dridhet zëri që ta them si një ansambël shteti. Me një kor 60 zëra, me një kompleks 50 zëra, me 6 çifte valltarësh të shkëlqyer, me duet, me solo, gjithmonë me këngë popullore vlonjate. Dhe profesor Piro Koka, i madhërishmi dhe i pasvendësueshëm, kompozitor, muzikant, i famshëm. Më thot mua, Tajre, do krijojmë një grup lab, thot, kemi një mungesë në këtë, thot, kemi një mungesë në ansambël. Dhe aty ne krijuam grupin lab. Prej 8 vetash, dhe unë përsëri në këtë grup isha kthyese. Dhe Marse ishte një mikesh e imja dhe jotja mrekullueshme. Valentina Meminaj, që i ndrit shpirti atje ku është dhe i ku para kohe. E dua t'i them këto fjalë për Valin, një vajzë e shkëlqyer, një nxënëse shembullore, dhe një Marse brillante, jo se kur kishte lindur në mes të Vlorës, por si kur kishte lindur në maj të Dukatit. Krenare për historinë, krenare për ngjarjet, krenare për gjimnazin Alidemi, ju keni kënduar, unë kam lozur teatr. Po, e mbaj mend Kemi shumë. qenë grupe, vërtet, gjimnazi Alidemi ka promovuar talente. Bravo. Ndërkohë, shkojmë në koordinatën tjetër. Koordinata tjetër, studimet e larta. Në studimet e larta, ju keni studiuar në Institutin e Lartë Bujqësor për mjekësi veterinare. Erdhi një moment që the, sepse tani studimet, domethënë universiteti, ka tjetër ngarkesë, nuk është më shkolla e mesme, erdhi një moment që the ti ndaje rrugët, pra ta lije këngën dhe të vazhdoje studimet, apo u përballe me të dyja? Ishte sakrificë, ishte kënaqësi? Nuk ishte sakrificë, ishte kënaqësi. Kur vajtëm në fakultet, normal nga gjithë Shqipëria studentat, fakulteti i veterinarisë, profesioni i mjekë veterinare është një profesion shumë i vështirë dhe shumë i bukur, shumë i bukur. Ne jemi dëshmitar tani që në çdo familje kena një kafshë shtëpiake, po në atë kohë që kanë mbaruar ato nuk njiheshin. Dhe normale që aty kishte nga Vlora, kishte nga Tepelena, kishte nga Gjirokastra, kishte nga Saranda. Do ti që na mblodhi geni të gjithëve. Dhe u krijua një bërtham tjetër e mrekullueshme,
Jo nga të gjithë nga Vlora normale, vetëm unë isha. Edhe ti ishe nga Ducati. Edhe unë isha nga Ducati. U mblodhëm dhe organizuam dhe krijuam një grup lab të mrekullueshëm dhe kemi krijuar për fat që muajin e parë që kemi filluar fakultetin. Se kur filluam fakultetin muajin e parë në shtator, erdhëm në Jonufër dhe bënim shpyllëzimet, siç e di ti që edhe në gjimnazi kemi bërë ato. Kemi qenë shumë të angazhuar. Shumë të angazhuar. Breza Dhe tanë. që në shtator ne erdhëm në pikën e parë të Jonufrit në bërjen e taracave. Dhe aty një muaj ne e krijuam që në shtator që në muajin e parë atë grup që vazhdoi pastaj dhe më e forta ishte që kur do niseshim me pushime për të ardhur në Vlorë, ne organizoheshim bashkë se treni një ishte për të gjithë dhe në Fier bëhesh ajo ndarja e njerëzve. Dhe treni më s'kishte derman nga këngët tona që s'mbaronin. Tajre Bozhani, ju jeni pjesë e grupit Lab Ducati, e këngës Labe, pra të grupit të Ducatit dhe e grupit Bilbili. Jeni Tajre Bozhani, një shpirt në dy grupe. Kemi, të themi, janë formacione të ndryshme, kemi dallime, apo është një vi që nuk ju mundon dhe që prezantohet bukur? Do të them edhe dy fjalë para se sa të përgjigjem për këtë. Në 94-ën më vjen një ftesë nga një tjetër personalitet i kulturës tonë, nga profesor Axhi Dalipi, që edhe këti ndrit shpirti atje ku është. Profesor Axhiu kishte krijuar grupin e VEF-ës, se ishin krijuar dhe firmat piramidale. Dhe VEF-a kishte krijuar një grup shumë të fuqishëm. Lab, pothuajse me gjithë marsit e Labris, duke filluar nga Nazifi, nga Vitori Balili, nga Myrvete... Më të mirët, nga që edhe sot... Kapoj, nga Vendim Zyka, nga Tartar Ravduli, më të mrekullueshmit. Dhe më vjen një kërkesë mua dhe shkoj. Provat bëheshin tek shkolla e muzikës. Po prova çdo ditë, nga ora 2 deri në orën 5. Kjo tregonte me sa seriozitet e merrnin punën edhe angazhimet në atë kohë. Shkoj atje edhe të gjithë i njija si fytyrë, po asnjëherë s'm kishte lidhur puna me këta. As të këndoja, as të bëja. Shkoj atje dhe kur i shikoj, për zotin u drodha. Kishe pas siguri? S'kisha pas siguri, po nuk doja që në takimin e parë isha në nivelin e tyre. Të mos isha më poshtë. Po. Unë se dija që unë mund të isha edhe mbi... Edhe më lartë. Edhe mbi ta. Ishte ndjenja e përgjegjësisë, duket që ju bënte të ndjenit. Edhe profesor Axhiu i kaloi të gjithë në provat që kishin të ditës, kaloi dhe unë ullur dhe i të qova të gjitha ato. Në fund më thot mua, qo Tajre, edhe futem te grupi. Grup i mrekullueshëm. Merë më thot mua kë këngë të dëshërosh. Dhe unë marrë një këngë 100% Ducati. Kur veje me dhënë në qore, moj lena leno, edhe vëndet, edhe emri, edhe të gjitha. Më ka lënë profesor Axhi Dalipi, e kam kënduar të gjithë këngën, unë me shumë, me thënë të vërtetën, me shumë emocion. Edhe më tha profesori kur mbarova, nesër në orën 2 në prova. E fitove vëndin? Vazhdova aty deri në 97-ën, që u shkatrua çdo gjë. Dhe pastaj fillova në të njëjtën kohë me grupin e Ducatit dhe me grupin Bilbili. Po.
Që dhe ai kryesohet nga një, të themi, mjeshtër i kulturës tonë, Absolute. sidomos në Vlorë, por edhe në Shqipëri, Sejmen Gjokoli. Absolute, absolute. Një njeri i apasionuar, një njeri i dashuruar me këngën labe, një organizator, një njeri sikur është i lindur për këtë punë. Veçanërisht Aulona folk? Aulon, është Maja ajo pastaj. Po. Më the që çfarë dallimesh ka midis këtyre dy Themi që janë grupeve. formacione të ndryshme, apo themi që janë të ngjashëm, thjesht kanë emërtimin? Absolutisht. Jo vetëm Ducati me grupin e Bilbili që ka dallim. Ka veçori karakteristike? Po Ducati ka dallime me Tragjasin. Që janë një zonë? Që janë, ka me radhimën, ka me çdo fshat. Ka një veçanti të saj që e dallon. Është absolutisht e vërtet. Po për shembull, cili është një dallim? Ka forcën, ka melodin, ka tekstet, ka mënyrën e të qëndruarit në grup, ka veshjet, ka... Mos folur për veshjet pasaj, se kuptohet. Kuptohet. Po, në rregull. Atëre, tashmë je kalitur në skenat koncertore, në skenat të festivaleve, brenda dhe jashtë vendit. A ka pas një moment Tajre Bozhani, brenda vendit ose jashtë vendit, në koncertet që ajo ka performuar, kur jo lodhja, po emocionet e kanë mundur, a ka një këngë apo një performancë që të ka emocionuar, më së shumti? Sepse sa herë që këndon, kuptohet që ka emocione. Absolutisht. Por themi diçka që të ka goditur. Shiko, edhe ky mikrofon i voçkël, që është kaq i vogël, është këtu tek unë edhe tek ty. Ka emocione. Ka emocion. Është publiku që të ndjek ndaj. Absolute. Jo më pasaj kur del para publikut. Unë do t'i dalloja emocionet brenda vendit dhe emocionet jashtë vendit. Përgjegjësia kur këndon brenda vendit është shumë e madhe. Sepse Labria këndon e gjitha. Madje më përpara kanë kënduar shumë më shumë se sa tani, po edhe tani këndohet shumë dhe çdo defekt që mund të bësh në këngë, ata ta kapin. E para. E dyta, jashtë shtetit edhe mund ta ngatrosh një fjalë. E mira është e unë shqyro Zot që më ka ndodhur ndonjëherë, po e ka përxen, se merr, ti themi në këtë fjalën e kështu, se merr vesh njeri. Kurse brenda po ngatrove një fjalë, ti filli pastaj dhe mezi e kap. Megjithatë, emocioni është më i fuqishëm tek publiku shqiptar? Absolutisht po. Shiko, çdo gjë që është brenda dhe kështu duhet jetë në fakt. Më shumë të punojmë për vete, më shumë të shijojmë këtu, më shumë të harxojmë këtu, më shumë të performojmë këtu. Jashtë neve... Cili është emocioni jashtë? Në një publik, nuk flas për shqiptarët që ndodhen jashtë vendit tonë, po flas për publik të huaj. Si paraqitesh ti para atij publiku që nuk dëgjuhen? Ai publik që nuk dëgjuhen, unë di vetëm të them kaq, dhe grupi Bilbili pothuajse e ka kaluar të gjithë Europën, duke vajtur në për festivalet të ndryshme. Pothuajse, shumë pak shtete kemi që nuk kemi shkuar. Është një çudi e madhe që njerëzit që siç the vetë nuk din as gjuhën, të fokusohen dhe të dëgjojnë me aq vëmendje. Kënga labe është magji, Frosa. Edhe ata e kuptojnë këtë magji, se janë të zgjuar, janë të dëgjuar, janë të
të arsimuar janë, nuk vinë. Po për neve është një çudi e madhe që edhe në rrugë kur bëjmë sfilatat, se kjo është, aty ke ato grupe. Është tjetër moment ai. Ai është një moment që neve, për shembull, së fundmi në Itali, ne kemi, nuk di, na ka ndodhur diçka që njerëzit sa kalonte grupi jon, që ishte një grup i vogël, 8 deri në 10 veta, italianët, ndoshta dhe afërsia që kemi, ndoshta edhe lidhjet që kemi, ndoshta edhe ato, po italianët, jo shqiptarët, po të them, italianët nuk di ngriheshin në këmbë. Po. Dhe vim tek fjala. Kënga labe është këngë, është zë, është timbër muzikor, po është dhe timbri i fjalës shqipe. Dhe aq sa është plag, aq i shëron plagët. Fjala në këngën labe është krenari, është kujtes. Cili është raporti taj re që ka një këngëtar si jeni ju, pikërisht me fjalën? Po. Këngët labe janë shumë të fuqishme. Nuk mund të them që janë më të fuqishme se të veriut, ose janë më të fuqishme se të... Secili ka individualitetin e vetë. Absolutisht. Këngët shqiptare në përgjithësi janë shumë të fuqishme. Dhe flasim këtu si për këngët patriotike, ashtu dhe për lirikat e dashurisë, apo jo? Të mrekullueshme fare. Themi që fjala është e këndshme, e bukur, e fortë në të gjitha zhanret. Nuk vjen më. Nuk vjen më fjala e lirikave të labërisë. Nuk di që atë të them, është jashtëzakonisht e bukur, depërtueshme deri në gen, është shumë e bukur dhe shumë e depërtueshme. Këngët heroike, këngët ti lëm ato këngët po dhe ato kanë atë punën e djersën e këtij populli, të sistemit, shumë të bukura, do thuash ti ngrihesh kulti i individit, në çdo sistem ngrihet kulti i individit. Duam apo s'duam neve. Dhe tani u këndohet personaliteteve. Bravo, me këngë apo pa këngë. Kur inaugurohet një rrugë apo diçka tjetër, që nga Sali Berisha e deri tek Edi Rama. Bravo. Kështu tekstet e vjetra kanë qenë të jashtëzakonshme. Nuk e kanë vlerën e këtyre këngëve të tjera, thamë, patriotike, atletare, dhe lirika e dashurisë. E jashtëzakonshme, rapsod të mrekullueshëm. A ke punuar me rapsod popullor? Po, patjetër. Kush i shkruan tekstet tuaja? Po, patjetër. Unë kam punuar me këngët, se për të punuar s'kam punuar, me këngët e Dule Avarit, që ka qenë një rapsod i grupit të Dukatit, kur unë kam qenë për të arsimuar. Nga Dukati? Nga Dukati, pen e fort. Kurse që kam punuar dhe kam bashkëpunuar me të, është Hamdi Pulua. Hamdi Pulua? Nga Tragjasi. Një pen e fort shumë, një pen e mrekullueshme, këngë lirike të mrekullueshme, këngë patriotike të mrekullueshme, që nga koha e Ali Pashës, që nga këngë trimash, këngë të jashtëzakonshme. Mund të performosh 2 vargje të lutem, të një këngë, ose patriotike, ose lirik dashurie, këtu tani, me mua. Pa tjetër. Thjesht si marse. Pa tjetër, po më zure një. Ishte e paparashikuar. E paparashikuar, po do ta gjejmë. Do këndoj 2 vargje të Hamdiut. Është një duet i mrekullueshëm me Tartar Avdulin, edhe unë futesha në refren dhe i thoshja, si që kishte shkruajtur Hamdiu, hajde pasha me 2 vare, me kokë të prerë, nga Janina në Stambolo, klëqi të qijep Shkojmë tek kostumet.
Juve sapo e thatë që kostumet janë tradicionale, kostumet janë zonale, dallojnë një krahin nga tjetra. Të veshësh një kostum popullor, çdo të thotë Tajre Bozhani, dhe të performosh, përveç se të këndosh, por njëkohësisht të bësh edhe ato, të themi, paradat në qytetet të botës apo në qytetet shqiptare, me kostumin karakteristik popullor. Pra, është një veshje, apo është dhe një barë dhe një përgjegjësi, sepse është kulturë, është krenari kostumi, është identitet kombëtar. Dy herë përgjegjësi është. Një herë që vesh atë kostum dhe dukesh aq e bukur, aq fisnike, aq popullore, dhe pastaj kur ajo gërshetohet edhe me të kënduarit, është përgjegjësia tjetër pastaj, që atë që ke veshur duhet ta reklamosh me zërin tënd. Është një përgjegjësi e madhe, kostumet tona janë të jashtëzakonshme, edhe xhubleta është futur në UNESCO, edhe kcimi i tropojës është futur në UNESCO, edhe lahuta e Malësisë është futur në UNESCO, që është bërë një luftë e madhe me Serbinë për lahutën, të cilët pretendonin se gjoja ishte atyre, kur lahuta tek neve, në bazë të studimeve, ka ekzistuar 2000 vjet para Krishtit, kurse ata 5-6 vjet mbas Krishtit, dhe ata donin që ta menin. Madje ishte një lexim i bukur dhe një thënie e mrekullueshme, kur njëri nga të Malësisë, kur tha që e duan dhe ata tha ta merrnin, donin dhe ata tha ta merrnin, tha, lahutën, tha. Dhe ata që e luajnë lahutën në Serbi janë shqiptarë. Megjithatë, për shkak dhe të afërsisë, qinjësisë që kemi me njërin apo tjetrin, edhe janë ndërthurur gjëra të tilla. Se kam parasysh që te mitologjia shqiptare, që shumë nga legjendat tona janë dhe tek ata, por Ismail Kadereja në shkrimet e tij i tregon autenticitetin e shqiptar. Meqense jemi këtu tek ndërthurja që bëhet për shembull neve, si grupi Dukatit, e kemi veshjen identik me himarën. Me himarën. Identik me himarën. Dhe në Dukat këndohet jashtëzakonisht kënga e Mariote. I bashkon Labëria. Bashkon Labëria dhe hidhet poshtë ajo që himara është greke. Po flasim për gjëra kombëtare. Patjetër. Tajre, kush i ka punuar kostumet tuaja? Në sistemin para 90-s, ti e di që ka qenë artistikja Migjeni, dhe jo vetëm ajo, po edhe në Kruj, po edhe në Gjirokastër. Flasim për tani. Kush i punon kostumet? Tani i punon kostumet kujt i jepet. Dhe më vjen keq, po unë do ta them se mbaj dot që kostumet janë prishur, janë shkatëruar. Si, janë deformuar? Deformuar. Paraqitja e kostumit. Ju vendosin xhingla mingla që s'kan asnjë lidhje me ato që bënte artistikja Migjeni. I kanë, se të thuash, gërshetohen, mund të marrësh një element, po që ti tjetërsosh, është gjyna e madhe. Më keni treguar diçka, nuk e di, vllai juaj, sepse jeni familje që e keni dashur, e keni kënduar, e keni promovuar këngën labe të Dukatit. Dhe më ke thënë për një kontribut dhe të vllait? Djali. Është djali. Është djali? Është djali, unë s'kam vlla. Djali juaj? Kam djalin dhe 3 vajza,
Po asë njëri s'këndon dhe mua më vjen keq shumë që e them këtë, po e dashurojnë këngën labe. Dhe ata në çdo sebeb që kemi dhe që këndojmë, ata janë aty të rësye të rëvesh për t'i dëgjuar me shumë kënaqësi. Djali para 2 vitesh më thot, tek ishim duke drekuar, më thot mua, mami kur do shkosh, më thot mua kur do mblidhesh me grupin e Dukatit. Thashun, se kemi vendosur, i thashun, po besoj, i thashun, do mblidhem shpejt. Po pse, i thashun, do vish? Jo, më thot mua, unë nuk vi, më thot mua, po do t'ju thuash, më thot mua, çfarë dëshire kanë që Ti mbështes. Ti mbështes. Ngella, me thënë të vërtetën, se ai është djalë i ri, 32 vjeç ishte atëhere, para 2-3 vjetësh. Edhe u kënaqa shumë që e bëri këtë, po miri, thashu se do t'ju them. E shkoj me grupin e Dukatit unë, e u them unë ore këshu, e them unë do ka shfaqur dëshirën djali, them unë që t'ju bëj një shu. Aman, më thonë mua ta taro, aman kostume se na janë bërë cop-cop. Edhe ai bëri kostumet atyre dhe bëri dhe një kostum për veten e tij. Popular dhe unë jam shumë e kënaqur që e shikoj aty në dollap, se ka veshur ndonjëherë, po si dihet. Shumë e bukur. Tahire Bozhani, kur shihni të rinj që këndojnë këngën labe, jeni krenar që stafeta përcillet, apo jeni të shqetësuar? Ç'ndodh me këngën labe sot, kur paralelisht kemi dhe këtë rrymën e të quajturit turbofolku? I ndajmë pak në këto? Patjetër. Kur dëgjoj që këndojnë të rinj, zëmra mal. Kam respekt për çdo njeri në këtë Shqipërinë tonë dhe në labërinë time, që këndon qofte edhe një varg lapçe, jo më të këndoj një strofë ose një këngë të gjithë. Zëmra mal dhe dëshiroj me gjithë shpirt që njerëzit të këndojnë se shiko Frosa, zakonet tona janë të mrekullueshme. Nuk ke në botë të ulesh në tavolinë, të pish raki, të ngrësh dolli, të marrësh mirësi, të këndosh lapçe, të bësh humor, të gjitha janë autentike shqiptare. Të bësh biseda, të gjitha llojeve, nuk ka kënaqësi më të madhe. Prandaj dhe për të rinjt, që me shumë mundim po fillojnë që ta këndojnë, se si mbështet njeri, s'ka mbështetje fare, zero. Lere. Mua më bëhet zëmra mal. Dhe i lutem të gjithë, dhe ju drejtohem të gjithëve, ku janë, kus janë, fëmijë të fillojnë të këndojnë lapçe, se do marrin shumë energji pozitive dhe do shkarkojnë shumë energji negative. Pra thoni që ju doni që kënga labe të përcillet edhe nga Brezi i Ri, aq sa e dëshiruar jeni, po jeni dhe shqetësuar për ecurinë. Patjetër. Për mos transformimin e saj. Patjetër. Të mundohen, ta këndojnë dhe të mundohen të ruajnë. Të ruajnë këngën labe, ta ruajnë, është vlerë. Ka shëgënie jashtëzakonshme. Është vlerë, është vlerë. E diti që ne labët në duket se sikur atë kemi gjën më të shtrenjtë. Dhe unë e kam për veten tim. 2 dashuri kam patur unë. 2 dashuri të parat dhe të fundit, dhe s'dija këtë ndaja. Kisha këngën labe apo kisha tim shoq. Kaq të lidhura me njëra tjetrën. Aq më shumë se edhe ai këndonte vetë shumë.
Tajre, folët për mos mbështetje nga institucionet kulturore ndaj brezit të ri që lëvron këngën labe. Ju, sa të mbështetur keni qenë? Ministria e Kulturës në vite themi, e ka pas të vëmendje këngën labe, zhvillimin e saj. Formacionet tuaja, sa të mbështetura kanë qenë nga institucionet shtetërore? Shumë pak, për mos të nas pak. Të thash pak më parë që grupi Bilbili ka udhëtuar në për shumë vënde. Po asnjëherë nuk jemi sponsorizuar. Shumë rrallë, mund të them, nga bashkia dhe nga ministria. Dhe ai se i meni që zurëm pak në gojë më parë, për pos gjithë atyre duhet të brithte në për bizesmen e në për njerës ku të merte një qindar këtu e ku të merte një qindar aty, ku të hiqte udhëtimin këtu e ku të hiqte fjetjen aty për të na çuar. Nuk ka politikat sakta. Nuk ka një strategji të përcaktuar. Nuk ka një strategji. Le afat gjatë, po as afat shkurtër, se ti e di që në sistemin tjetër, kur mbajronte festivali... Një aktivitet, festivali folklorik i Gjirokastrës, hidheshin piketat për atë. Kurse tani, mbaroj një palë zgjedhje, hidhen piketat për zgjedhjet e tjera. Për zgjedhje, kështë fjallën? Kalove të politika. Tajre, shkojmë pak të kulmet e jetës suaj. Në mbi 55 vite të karierës suaj, një deputuse jashtëzakonshme këngës labe, çfarë do të veçoni? Cila është ajo që ju e nxirrni të them atë moment që ka lënë gjurmë të pashlyeshme tek juve? Janë disa. Janë disa dhe do t'i ndaj në 2 grupe. Në grupin e parë janë ato që kanë të bëjnë me data historike të kombitim. Dhe janë dhe një 2 të vogla emocionale të personale. E para është ajo që e ceka pak më parë, e 69-ës, e 25 vjetorit të çlirimit të atë dheut. 13-14 vjeçar të këndoje para byros politike, udhëheqjes së kohës ishte, jo vetëm e vend, po edhe një përgjegjësi që shpatulla tona se mbanin do, po shqyro Zot që na ndihmoj Zoti e kalon dhe unë pritëm jashtëzakonisht. Momenti i dytë është i 97-ës. Në maj të 97-ës, të me thënë që nga marsi që u bë gjitha ajo që s'do ta hedhim në gojë fare. Dhe deri në maj të 97-ës, Vlora ishte në një traumë. Në një kaos dhe në një traumë shpirtërore. Dhe kur Sejmeni na lajmëroi edhe na tha që do vinë shtrat e fëmijëve, grave, motrave, vëllezërve tanë nga Otranto, do beshe një koncert i madh në Sheshin e Flamurit. Sheshin e Flamurit i pa uzurpuar si që është tani, sheshi i madh. Edhe kur kemi dal me këngën O more de ti me val, pse s'u thave këtë radhë, po i more djem të tanë, det o det, unë dhe tani, më dhe më zëmbra dhe tani rënqethem, nuk e kisha para të popull, ndonjëherë dhe se kam parë më, ishte që në hyrjen e qytetit, që në tek xhamia e deri tek shkallët e dëshmorëve.
Aty ka qenë e jashtëzakonshme, është eventi i dytë. E treta ka qenë kur u çlirua Kosova, prap neve, të ftuar nga qeveria e Prishtinës. Shkuam në Kosovë, ka qenë 2000, se në 99 mbaroi lufta, në 2000. Na ftuan ata, nuk do ta haroj dhe atje atë mixhlis të jashtëzakonshëm. Kemi ndënjtur një javë, nuk di, na përcillnin trupat e KFOR-it për t'u ngjitur në skenë, se s'kishim mundësi. E dyta. E treta është kur 100 vjetori i pavarësisë. 100 vjetori i pavarësisë. 100 vjetori i pavarësisë, jashtëzakonisht ngjarje kulmore. Kulmore. Se si u organizua, ne jemi dëshmirtar të gjithë, një mrekulli e madhe, një javë e jashtëzakonshme. Dhe fundit është kur u shpall pavarësia e Kosovës. Shkurt. 17 shkurt. Kemi dhënë koncertin në stadium, në -20 gradë. Në Prishtinë? Të Prishtinës. Nuk e di qysh na dilnin ato nga fjalët nga goja dhe qysh nuk u tha. Këto janë. Ngjarje madhore në fakt, Madhore, edhe të performanca të jashtëzakonshme. Madhore. Absolutisht. Kam dy të familjes. Po. Kam bërë një këngë për bashkëshortin tim, e kam kënduar me grupin e Bilbilit para 3 vitesh. Doja ta bëja kur ai bëri 5 vite, po më koçidoi që ra Covidi. Ne u mbyllëm në datën 9 shkurt dhe ai e kishte 5 vjetorin në 26 shkurt. Dhe e bëra 3 vite më vonë pastaj kur mbaruan ato. Kam ndjer një emocion të madh, të jashtëzakonshëm, s'na kishte bërë vaki që me grupin Bilbili për të bërë një këngë të rrinim 2 orë në studio. Nga emocionet. Po patjetër, ishe pal, ishe përfshirë. Dhe vjet me grupin e Dukatit kam bërë një këngë për Dukatin, jo për historinë e tia, për data historike me kështu, po për bukurinë dhe për zakonet dhe për vlerat që ka Dukati. Ishte e jashtëzakonshme dhe ajo. I themi 2 vargje? Po, fshati ku linda, une pata fat. Po me... Fshati ku linda, une pata fat, s'të ndëroj me kënd, o fshati Dukat. Fshati ku linda, une pata fat, s'të ndëroj me kënd, o fshati Dukat. Këtu 4 gjyshi e bëri shtëpinë, këtu në mes grykash e bukur lugina. Këtu rritet pisha, këtu rritet bredhi, me kopet imta rritet edhe dreri. Nga malit pret por si bris, se buron nga qorja nga mali palis. Rakia, shampanja, vera, cabernet, vreshta sot Tirani, vreshta në Kapdet.
ironi, sa e shkroj në letër, e një ta provoni. Këtu pishet mali merëre me det, këtu vjeni vdekur dhe nise me rëjet. Këtu ere jo ditë plekset merë pishe, këtu dhe dollia pijet veç me shishe. Si për logoraja posht pasha limani, këtu panoramës si bëhet dermani. Ne nuk jemi shatë, ne jemi krahin, nga jugu palasa si për mekanino. Tajre Bozhani, vjen një ditë kur koha kalon dhe zëri pushon. Ke menduar ndonjëherë të tërhiqesh, të mos këndosh më këngën labe në aktivitete të ndryshme? Shiko tani, më the pak më parë që qa është kënga, më the, është zë, është dashuri apo frikë. Kënga është zë e para. është dhe dashuri, dhe të dyja këto e mundin frikën. Nuk e di, nuk kam një përgjigje të saktë sa do këndoj. Nuk e lë këngën tuaj dhe kaq, e kuptova, e dashuri është nuk e lë këngën. Po, jo, është një gjë shumë e bukur dhe mua më vjen shumë mirë. Ndërkohë që janë dy jetë brenda një gruaje, si Tajre Bozhani, është kënga, është dhe profesioni. Je ndjerë kështu debitore ndaj njërës apo tjetrës, apo e bezdisur nga njëra kur bëje tjetrën nga njëra apo nga njëra tjetra? Shiko. Apo ka nesër bukur paralelisht të dyja? Shiko, mendoj se i kam menaxhuar mirë. Të dyja? Të dyja. Dhe kur mbarova fakultetin dhe fillova punën, ju përkushtova punës. Dhe lash më njanë pak këtë. Normale isha dilja në jetë, kisha investuar për profesionin tim, dhe duhet pa tjetër t'i fokusosha dhe ju fokusova. Por kisha një të mirë të madhe, që këngën se lija dot, po në qoftë se kisha një grup familjar, unë u martova në një fis të madh, dhe në një fis kënge, në një fis bujare, në një fis të mrekullueshëm të Dukatit në Bozhanaj. Kisha vjerin tim me 6 djemtë e tij midis tyre dhe burrim, që ne kishim një grup që sikur të kishte atëhere që të veje në Gjirokastër edhe me grup privat, familjar. Nuk na dilte gjë para. Por i kam menaxhuar jashtëzakonisht mirë të dyja dashuritë e mia edhe shqyr Zotit më ka nderuar Zoti. Cila është jeta e Tajre Bozhanit jashtë dritave? Atëre kur dritat fiken në skenë, salla boshatiset, Tajreja nuk është më në profesionin e saj, në punën e mjekës veterinere,
cilat janë hobet e Tajre Bozhanit? Çfarë bën? Po, e para është kjo që kemi një orë që flasim. Edhe gjithë ditën të ri këtu nuk resh duke folur për të. E dyta janë udhëtimet. Udhëtimet? Po. Shumë. Çfarë të pëlqen? Çdo gjë që më pëlqen. Pse të udhëtosh? Për çfarë? Dua të eksploroj. Çdo gjë. Dhe unë kam çfarë të eksploroj, se eksploroj kulturën, që është ambasadori më i miri i njerëzimit, por edhe profesionalisht eksploroj kudo që shkoj. Edhe më pëlqen shumë, udhëtimet më pëlqejnë shumë dhe nuk mund të rri pa udhëtime. Kam dhe një tjetër, është leximi, që i kushtoj jo pak orë nga dita ime. Jo pak orë. Taro, në qoftë se Kënga Labe do t'ishte një amanet, kuj do t'ja linit këtë amanet? Kezën keq. Se të them do t'ja lija fëmijëve, nuk ju a lë më dot, por që amanetin ata do t'a mbajnë, ata do t'a kenë, edhe se ky edhe sponsorizimi për folklorin është një amanet. Absolutisht. Është një amanet. Këtë do t'ju a lë këtë si amanet. Po unë kam 7 për e mbesa, do mundohem, po një do t'a nxjerrë më i Frosina. Këngëtar të Këngës Labe. Do t'a nxjerrë më një këngëtar. Po. Se në valle i kanë futur të gjithë që kërcejnë. Po. Po do bëj ç'është e mundur të bëj një këngëtare. Kam 2 mbesat bukura, dua ta bëj një rënë këngëtare. Inshallah. Po në qoftë se i kthehemi publikut, cili është mesazhi që jep ti për publikun gjithmonë për të ruajtur dhe për të trashëguar Këngën Labe? Unë jam mirënjohëse shumë njëherë, vetë personalisht publikut jam shumë mirënjohëse, se më kanë pritur jashtëzakonisht mirë dhe kudo që eci, kudo që shkoj jam e nderuar, e respektuar, e folur, se edhe unë i dua shumë, se unë jam njeri shumë social. Unë më mirë i flas një fshesa gjove se sa një drejtori. Absolutisht. Por do t'u them që ta mbështesin, ata s'kan mundësi ta mbështesin me lek ose me këngë ose me sponsorizim, ta mbështesin kur bëhen aktivitete të polifonisë e të Këngës Labe, të shkojnë në për ato të tyre, në për koncertet e tyre. Bukur, edhe kjo mbështetja është absolutisht. Absolutisht, mbështetje e madhe, është mbështetje e madhe. Dhe jemi në mbyllje në fund të emisionit dhe mua më pëlqen marr disa thënie për jetën dhe i komentojmë bashkë ku e gjejmë veten ne. Herman Hesse ka një thënie interesante për lumturinë. I lumtur është ai që do, i lumtur është ai që ndjen, i lumtur është ai që jeton jetën me zemër të hapur. Po. Ku është Tajreja këtu? Kjo e fundit. I kemi të treja? Të treja po, kjo e fundit njerëz, jam shumë... Me zemër të hapur? Me zemër të hapur. Unë kam qa kam dita theme dhe mbaroj punë. Nuk mbaj. E bukur. Nuk mbaj më. Ndërsa Johan Wolfgang Goethe, të cilin e njohim të gjithë tani, jo vetëm për Faustin, jo vetëm si shkrimtar, si fizikan teorik, si biolog, shkencëtar i famshëm. Ka një thënie të bukur, disa defekte janë të domosdoshme për hir të individualitetit. Të secilit. Absolut. A ka defekte të arua? Patjetër. Do më thuash një? Çfarë? Po kam shumë masë. Ja, se besoj, nuk e besoj. Çfarë? Je më mirë se ç'duhet me njerëzit, çfarë? Cili është defekti? Me njerëzit, unë e thash çik parë, jam shumë sociale. Jam shumë sociale, po kam dhe një veti që sot nuk pi ujë, jam e drejt për drejt. Je drejt për drejt? E drejt për drejt. Po kjo është vlerë në fakt. Është vlerë, po kush e kupton.
Po, në tam të efekt. Kush e kupton? E shikoni tek të tjerët. Po, edhe e fundit, të vjen keq kur zbulon se njerëzit për të cilët ti ke shpenzuar shumë kohë nuk vlejnë asnjë sekond të jetës tënde. Të ka ndodhur? Nuk më ka ndodhur, Fras. S'të ka ndodhur. Nuk më ka ndodhur. Ta kanë kthyer njerëzit me të njëjtin monedhë? Absolutisht po. Vlerësimin, mirësinë, Absolutisht po mund. s'ke pas zhgënjime. Asnjëherë. Bravo. Dhe kam një shoqëri, një miqësi shumë të madhe. Shumë të madhe, më shumë të madhe. Po si s'më ka zhgënjur ndonjëherë në Bravo. Të themi që je rekordmene, sepse nuk ndodh kështu kaq. Tajra Bozhani, unë të falenderoj. Të falenderoj që ishe pjesë e Atlas Njerëzor këtu në Blu Televizion, për gjithçka na përcollët dhe për atë që je, për pasionin, për kushtimin që jep këngës Labe, që është një vlerë e jashtëzakonshme për gjithë vendin. Faleminderit. Do t'i them 2 fjalë për ty unë tani. Po ti thoshe me këngë do ishte më bukur, për shemb, nuk të quhet. Fjala aty nuk të quhet. Rrise do ta bëj. Unë dua të të falenderoj ty, mikja ime, e ka hershme, për këtë kontribut madhështor që i ke dhënë qytetit. Edhe në momentin kur arsim dhënjes, edhe të gazetarisë. Të falenderoj sepse nuk lejohen komplimentet në televizion. Po këto janë kështu. Tajra Bozhani të falenderoj. Të nderuar shikues, ishim në Atlas Njerëzor me Krye Laben, me këngëtaren e apasionuar, të përkushtuar të këngës Labe, Tajra Bozhani, që mbi 55 vite i kushtohet dhe nuk heq dorë nga kënga Labe. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë mirupafshim. Faleminderit.